بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فلندرويم الله جل جلاله أتيب محمد سلامة يدرويم محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم فميل استي شوق بتي dhe gjithë besimtarët që të pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Aleikum salam wa rahmatullah. Edhe sot me lehen Allah të zëvëgjel vazhdojmë spjegimin e jetës së këtyre njerëzve të mëdhaj, kolosëve të ummetit. E që në dersin e kaluar, dy derset e kaluara kemi spjeguar për Imam Malikun. Derset e mëhershme të tabiin kemi spjeguar për Ebu Hanifën rahmetullah alej. Dersa sot kemi filluar me spjegua jetën e imam Shafiut, rahmetullahi alej. Kur themi jetën e imam Shafiut, apo jetën e imam Malikut, apo Ebu Hanifës, këtyre njerëzve të mëdhaj, nuk do hym detalet jetës e tyre. Nuk do të hym shumë detajisht, por do të qasemi ati kandi që neve kem nevoj shumë këtë kohë, që ne jetojmë nga jetë e tyre ndryshme. Atë që ata kanë vepru, citatet tyre rreth çështjeve fetare, po gjithashtu edhe jetës së tyre, se si e kanë jetuar Islamin këta njerëz të mëdhaj. Imam Shafiu quhet Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, rahmetullahi alayh. Ka lind thuhet në vitin kur ka vdek Ebu Hanifja. Ka lind në vitin kur ka vdek Imam Ebu Hanifja në vitin 150 ose 159 Hijri. Kalin në Gaza, në Gaza në Sodi që neve njohëm. Oshtë prej lozës për nga merit alej salatu salam, imam Shafi'i, i vdes baba i ti, Idrisi, në moshën 2 vjeqara duke qenë imam Shafiu. Nana e ti shpërngullë dhe jetan pastaj në Mekë. Dhe imam Shafiu hapat e par i merë prej nanës e ti, që dhe më thanë, e kem spjegun dersin e kalum në pjesën e 2 të imam Malikut, se si e ka shtyt nana e ti me shku me marrë dije të imam Maliku. Nëse ka qenë imam Shafiu prej taleve, prej studentave të imam Malikut. Ka mësu Kur'anin qysh ka qenë i vogël, qysh fëmije ka mësu Kur'anin për mensh. Si 13 vjeqar, thuhet që ka shku të imam Maliku me mësue, po dikosh si në verzionin që i kemë spiguna, si 17 vjeqar, e ka mësu muatta në imam Malikut krejt për mensh, që i kam bi 40.000 mesele, për 2 jave ka mësu për mensh. Imam Shafiu. Më thonë, ka qenë njeri shumë i meqër. Ka qenë njeri te për i devat shumë. Ka qenë njeri alim që me në moshën 15 vjeqare ka dhanë fetva. Ka qenë mëftin moshën 15 vjeqare. Leximi i ti Kurani ka qenë i mahnit shumë. Sa që, disa prej selefit thonë, kur kem dasht me qajt për hirtë Allahot a Zogjel, jem shku të imam Shafiu dhe i kem thonë, lezanë në diçka nga Kurani. Kur kem dasht me qajt, me na rjedh lët, nga se zemrat ju ngurtsu, mirë po kur kem dasht që ne me qajt për hitë Zotit Gjelle Gjelalu, jem shku të imam Shafiu, duke qenë i ri dhe i kem thonë, lezana një pjesë të Kur'anit. Kur ka fillu thët me lezu imam Shafiu, këto pjesë të Kur'anit, thët njerëzit kanë ra një nga një prej të qajt më së madhe që nga pas aqë mirë dhe bukur dhe aqë melodikë, dhe aq thellësisht nga zemra e ka lexuar librin e Allahut azza wajel. Ktu do të më ndal te kjo pikë me meditu mirë shumë sepse ka një dobi që neve mundi me marr dhe na bën dobi në jetë. Pse bash Imam Shafiu? Pse bash ky njeri? A plot ka qenë Islami në atë kohë me imam, plot ka qenë me njerëz me qurra lexues të Kur'anit. Ka pas hafizat mëdhaj të Kur'anit, ka pas lexues të ndryshëm. Po pse bash Imam Shafiu? Leximi i tij ka ndjell, ka lënë gjurmë të tjerë. Është një fshehtësi e madhe vëllazër që kur njeriu e ka zemrën e pastër. Kur njeriu është larg gjunoheve. Kur njeriu i ka raportet e forta me Allahun e Lartësuar. Dhe kur largohet nga gjunat edhe të voglat, bën që pastaj kur ta lexon librin e Allahut Azza wa Jall, me lanë gjurëm të thella të këvetja e ti, po edhe të këta cilët e ndëgjojnë. Shpesh neve në rastis që me ndëgju lezus në ndryshëm të Kur'anit. E ndëgjën dësha
një njeri që ndoshta as nuk e njeh mirë, po e ndëgjon zonën e tij, aq e lexon rrjedhshëm edhe aq e lexon librin e Allahut saqë thuajse është duke e komentuar, jo duke e lexuar. Pse? Sepse prijetimi i tij, zemra e tij e pastër, ndjenjat e tij, afrimi me Allahun Azza wa Xal, rruga që ai ndjek e drejtë, duke mos pas gjunohe, bën që me lanë gjurëm pastaj të këtirt. Shpesh ndodhë që ndëgjon lexues ndryshëm të Kur'anit në përxhamia. Mirë po leximi i tij është atë si përfaqësor, që nuk bën dobi dhe nuk ta tingëllon veshin fare hiç. Leximi i disave tjerëve bëhet për pare, për rushfet ose për diçka tillë dynjas, e shesin librin e Allahut Azza wa Xal me pare, nuk bën të thirr, nuk bën gjurëm. Kur ti, si besimtar, e shes që e lexon Kur'an, nuk ka të të lanë gjurëm në zemër. Bën dhikër, s'është të lanë gjurëm në zemërën tane. E falë namazin, nuk ka të lanë gjurëm në zemërën tane. Në thonë, i krynë obligimet, mirë po qka, nuk ka të lanë gjurëm të thela në zemërën tane, që ti me ndryshu pozitivisht. Dije që ke, është një problem këtu. është një pengesë, që është bo me stej dhe Allah të zogjel dhe ti pastaj nuk mundesh me e shiju imanin. Qofta jo pri gjunahave të vogla që ti do më thonë je non stop në to. Gjunahi vogl, po ti gjithmonë e vazhdan ato, atëherë nuk jetët më i vogl. Kjo është pengesë që ti mos me shiju librin Allah, mos me shiju tilawetin e Kur'anit, mos me shiju imanin, mos me shiju qëndrimin ton namaz. Del prej namazit edhe ti do më thonë, edhe unë edhe ai tjetri ndoshta nuk ndjejmë fare hiç në namaz. Pse? Sepse kjo është ajo pengesa që është mbrana në zemër. Ose ki ndonjë shirk të vogël. Andaj Sheikhul Islam Taymiyyah rahmetullahi alay kur e komenton hadithin e pejgamberit alayhisatu sallam, ku thotë se melajket nuk hyn në një shtëpi që ka fotografia, qen apo skulptur, melajket e Allahut nuk hyn në atë shtëpi. Pse, që ka lidhje, dhe më thonë kjo punë? Për shkak të teuhidit, për shkak të njëshmëri sa Allah të zogjel, për shkak të gjelozi që kanë dhej teuhidit nuk hynë, në një shtëpi që ka fotografi, ose ka skulptur, e si me hy imanin zemën tonë, kër ka 100.000 fotografi e i kemë rana? Si me dëpërtu imanin zemër, kër i kemë 100.000 fotografiat ndryshme? Qofta ja, nëj shirkë i vogël, qofta ja nëj gjuna, që ne e bojmë çdo ditë, qofta ndonjë shirk i vogël, qofta ndonjë padrejsi që ja ke bë dikujt, qofta ndonjë marrë që ja ke bë e kështu me radhë, më thonë janë në zemër që ty të pengojnë pastaj, nuk mundet me dëpërtu namazit tek zemra jote. Ti e fal. Amë nuk mundet me dëpërtu ajo knasia namazit në zemër, se lan këto fotografi, nuk e lan domethënë këto gjuna, këto epshe që ne i kemi në zemër çdo ditë. Nuk e lanë knasin, e njekin. Nuk e lanë domthonë azhërimin ashtu me lanë gjurëm, nuk e lanë tilawetin e Kur'anit, me lanë gjurëm e kështu me radhë. Andaj, kur gjo mësë marrësh nga këtë ders, vetëm këtë pjesë kushtoja vëmendje shumë të madhe për shkak se është ajo që ty ndryshon pozitivisht, largoj ato që i kinë zemër prej epsheve, qofta ajo dashuria ndaj dynjas, nuk do të thot edhe veç me bo gjunaj, po dhe dashuria te për ndaj dynjas, ndaj, do më thonë, palateve, ndaj veturave, ndaj telefonave, ndaj diçka që ti e lidh me to, është penges që ty të bënë mësë me ndikë në atësin e imanit, mësë me ndikë në atësin e namazit, në atësin e agjerimit, në atësin e zëqatit, sadakës e kështu mëra. Për kështë kak, Selefi kanë thonë, kur kem dashë me qajt, kem shku të imam Shafiu, dhe i kem thonë, lexona disa pjesë të Kur'anit, dhe kanë fillu me qajt nga ajo që e ka lonë gjurëm të thela në zemrat e tyne. Imam Shafiu, vëllazër ndërshëm besimtar, është prej njerëzve që në Ramazan 60 herë ka bëhat me Kurani. Tashim, une me marë me logaritë nuk del kërqysh këpun, heq, kërqysh me sahat këpun. Me orë nuk del, se dy hatë me ndite i ka bëh. Me da kohën, nuk del, se dy kona për 8 orë dhëtë me lezu kur panal për me bani hatme. Edhe me qenë, ose hafëz, ose me qenë, një lezu shte për i shpejt i librit Allah të zogjen. Dikon 8 orë resht me lezu kur panal. Dy hatme bojmë 16 orë.
ku janë orët e namazit, ku janë orët e ibadetit, e kështu me radhë, nuk del kërqysh ke punë. Mirë, po çka Allah Azza wa Jalla i ka thënë bereqet atyre njerëzve. I ka thënë bereqet aq të madh në kohë, sa që e ka mund dhe ka arrit që me e lezu librin e Allah Azza wa Jalla 60 herë në Ramazan. E ka ndar jetën e ti, natën e ti në 3 pjesë. Një pjesë ka shkru hadithe, ka lezu dhe ka studiu, një pjesë tjetër e ka pas namaz, një pjesë tjetër e ka pas dhe më thonë për gjumin e ti imam, imam Shafiu, rahmetullahi alej. Për këtë shkak, thot, dia është me të forcu ty në fe. Dia është me të forcu ty në fe. Dhe gjurëm të kësaj dije, është mëshira Allah të zëvëgjel ndë i teje, selami, paqe Allah të zëvëgjel ndë i teje. Ndërsa thot, esenca e dëvëqëmërisë është bindja. Esenca e dëvëqëmërisë është bindja, që ne e kemë spjegu në dersin të fësirit, bindja, se si dhe më thonë, i ka ato tri etapat e saj, ilme l'jakin, ajnë l'jakin, edhe haku l'jakin. Pas ta i thot, e gjurëmt, e theret, e kësaj dëvëqëmërije, thot, është qëtësia shpirtërore që ti e ke, qëtësia që ti e jeton. Kër njëri është i bindur ndaj Allah të zëvëgjel, kër njëri është i bindur ndaj kaderit dhe caktimit të Allah të zëvëgjel, është i bindur plotësisht në ato që Allah të zëvëgjel ja ka caktu ati, a i njeri qëtësot, e jeton një jetë qëtë, një jetë lumëtur. Andaj, esenca të të dëvëshmërisht është bindja, e gjurëmt, frytet e kësoj bindje pastaj, është rahatia dhe knasia shpirtërore. Ndërsa, esenca e sabrit të është qëndrueshmëria. Esenca e sabrit është qëndrueshmëria. Dhe frytet e kësaj qëndrueshmërie thotë janë pastaj fitoria që ti e ke orë në ahiret tek Allahu Azza wa Jall. Qëse bën sabër dhe je qëndrueshëm fillim të sabrit, atëherë dije që fryti jot është fitoria tek Allahu Subhanahu wa Taala. Esenca e punës të është suksesi. Dhe frytet e suksesit janë fitimi që të ka dhonë Allahu Gjelle Gjelaluhu. Dhe gjitha këto, thot i kompleton, gjitha këto i kompleton, thot sinceriteti që e kinda e Allah të zogja. Më dhe nuk ka sukses qofta jo në pun, qofta jo dhe namazin tonë, dhe qofta jo në ibadetet e tua që i ke, apo në sabrin tonë, qofta se nuk ke sinceritet në këto pun, qofta se nuk ke ikhlas ndaj Allahut Subhanu wa Ta'ala. Andaj Imam Shafiu thot, El ilmu ilman, dija thët është dy dije, danë dy degë. E para thët është ilmu dini, dija rrëthfesa Allah të zogjel, rrëthfeku të Allah të zogjel, kjo është prea prioritaria, edhe ilmu dunja, edhe dija rrëth dunjas, e që Imam Shafiu thët është mjekësia. Këto dyja thët, gjdo gjë jashtë tyre dyja thët është e kotë, si pas Imam Shafiu të thët, dija rrëth fesa Allah të zogjel që ti dush me kërku dije, po dhe tjetra, dija rrëth dynjas e që si pas imam shafijut është mjekësia që është prej dijeve më të afërta dhe më të mëdhaja që njeri ju ka rritë dhe më thonë me pas dhe më thonë me posedu është dija e mjekësis që Allah zogjel dhe më thonë ju qonë bereqet njerëzve dhe ju avgjon ilacet atë shërimin e atyre cilët janë të smuar. Imam Shafiu transmitohet prej Gjafer ibn al-Akhi, thot, kam dëgju prej agjes tim, thot e kjo e kam dëgju Abdurrahman ibn Mehdi. Abdurrahman ibn Mehdi, thot, i ka qu letër Imam Shafiu dhe i ka thon, po du që ti të ma shkrush një liber që ka të bëj me shkencat e Kuranit, që ka të bëj me khaberet, lajmet rreth Kuranit, ato që gjendën prej nesëgë dhe mënsuh atë dërëgimit dhe jo dërëgimit në Kur'an, sunetit, ijmait, dhe ma bo një liber, thot Abdurrahman ibn Mehdi. Imam Shafiu duke qenë i ri në atë ko, e ka shkru një liber Ar-Risale. Libre Ar-Risale është libri i parë në Islam që është në shkru në bazat e fiqën ose në sulu fiqë. Kë liber është libri i parë në Islam që është shkru në bazat e fiqët. Bazat e fiqhut islam i ka shkruar i pari Muhammed ibn Idris al-Shafi'i rahmetullahi alayh. Andaj kur dietarët i dajnë dietarët në tabore thot dietarët e bazave të fiqhut dhe dietarët e tjerë thot janë aq larg ndaj tjerëve sa që tjerët mundën me u konsideru si analfabet. Aq larg janë ndaj tjerëve dietarët e bazave të fiqhut usulu fiqhut që i nxjerrin pastaj
fiqhun, dhe më thoni nxjerrin degëzimet e fiqhut, bazat e fiqhut, janë këta njerëz që Imam Shafiu e ka shkruar këtë libër i pari në Islam, librin Ar-Risale ose dërgesa ose telegramin, që ose e përkthena me gjuhën bashkore. E që është për i librave bazë, dhe më thonë që sot nuk ka mundësi që te me mësu usul fiqhën edhe që mos mi u këthy librës e Imam Shafiut. Nuk ka mundësi, sepse mi thonë dikuj që une e di usul fiqhën edhe nuk e di Risalen e Imam Shafiut, thotë ti s'pas ke mësu fiqhën, s'pas ke mësu bazat e fiqhën. Pse? Ka qenë dhe më thonë aq mendje hol, aq i menqo, aq djetari madhë sa që sot dhe më thonë njerëzia mësojnë prej prej librave të tij. Imam Ahmed ibn Hanbali rahmetullah alayh thot për Imam Shafiun, thot prej njerëzve që unë boj dua në sefer për ta është Imam Shafiu. Imam Ahmedi thot prej njerëzve që unë boj dua për ta në sefer, kur Allah azza wa jalla i pranon duat në sefer, thot është Imam Shafiu. Andaj vllai dashur musliman, ti mundesh më aboni të mirë dikunja. Edhe ai mundet më ta aboni të mirë. Edhe mundet më pas mirësjellje ndërmjet vetë, mirë po. Për me bo doa më shef kur ti esh për dikon, vetëm se ki dashurit madhe ndaj ti. E donë shumë atë njeri. Andaj, shikoni Imam Ahmedin dhe Imam Shafiun, qëfar mardhane kam pas në mëzveti? Pse? Nuk kam pas haset në mëzveti. Nuk kam pas zili që mi amarë dhe me thonë njëni tjetrit mendimet, ose me bo doa për njëni tjetrit, ose me e fy njëni tjetrit në larga saj. Ose me thonë, më shko të kësë e kësë zbanë, e kështë më radhe, pse Imam Ahmedi është më i vanë shumë. Mirë po ja që, dashuria ndaj këtyre njerëzve ndaj ka qenë marramendse, se Imam Shafiu thot, Imam Maliku, Imam Ahmedi thot bëj dua për ta në sefer. Një prej selefit thot e kam dëgju babën tim thuajse për çdo namaz tu bë dua për një farë Shafiu derisa i thash, o bab, ku shoh ky njeri? Ku shoh ky njeri që ti çdo ditë bën dua për to? Thot ky është sikurse dielli në dynjë. Edhe është shërim për njerëzit. Ky është sikurse dielli që ndriçon dynjën. Indriçan njerëzit me fejnë Allah të zëvëgjel, indriçan njerëzit me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kënë spigu një të fësirë, mirë po ja që dhe më thonë du të me e përsërit, pse indriçan njerëzit? Sepse kemë thonë që Allah të zëvëgjel në përmjet pejgamberit alaihi sallatu sallam në ka të regu që dietari i përngjason dritës së hanës, i përngjason për shkak se hana i merë drezet e dielit. Hana nuk ka dritë vetën, mirë po ja që, dhe më thonë, rezet prej dilit i merë dhe pastaj i ndreqon tokën. Kësisojën djetarët në Islam, sepse pejgamberi alayhis salam ka thonë djetari është sikur se djetari në krahasim me njeriu në thjesht musliman, është sikur se dallimi mes hanës dhe yjeve tjerë. Pse bashkë me hanën? Për shkak se hana i merë rezet prej dilit dhe i ndreqon njerëzit. Kësisojë djetari i merë rezet nga Kurani dhe Suneti dhe i ndreqon njerëzit. Alimi dietari i merr rrezet nga Kurani dhe Suneti dhe i ndriçon njerëzit. Për këtë shkak ky njeri ka thonë, ky njeri na ndriçon neve me dijen e tij, me ilmin e tij, me fenë e tij. Po gjithashtu është ilaç, shërim për shumë njerëz me dijen që e ka, me fetvat që i jep i shëron shumë smundje të ndryshme rreth dinit të Allahut subhanahu wa taala. Një prej selefit thotë, nuk kompo thot njeri, Ebu Ubejdi thotë, nuk kompo njeri më të mençur se sa Imam Shafiun. Mos më do dikush tash, mençuria është vetëm me pas memorizim të fort ose me qenë do të thonë i specializuar në një lëmit ndryshme. Mirë po, me të vërtet ashtu ka qenë, sepse njeriu më i mençur është ai i cili përgatitet për ahiret. Njeriu më i mençur është ai i cili përgatitet për ahiret. A ka pas në kohën e Imam Shafiut më të përgatitur për ahiret se kur kë? Jo, s'ka pas. Për kësht ka thonë, nuk kom pa njeri më të mençur se sa Imam Shafiun. Sepse mençuria e tij ka bërë që ky njeri më u përgatit për Allahun xhalla xhelaluhu. Me çukit fen, mesazhin e saj ashtu siç duhet. Dhe me dal para Allahut xhalla xhelaluhu fashëbardh. Kjo është domethënë njeriu më i mençur ai i cili përgatitet domethënë për ahiret. Andaj jo rastisht i kanë thonë el imam, imami. Në kohën e hershme mi thon dikujt imam ka qenë punë e madhe. Nuk i kanë thonë imam çdo kujt. Ka mujtë me qenë muhaddith, njeri që e din hadithin, njeri që e din fekih, fekhën, njeri që e din gjuhën arabe, njeri që i bën punë të mdhaja. Mirë po, imam nuk i kanë thonë përveç ati që s'ka shok edhe s'ka shembol në kohën që jeton aji.
nuk i kanë thonë imam, veç ati që s'ka fani shembul e heq, askush s'munit mjë afru në gjitha dijet, edhe kanë qujt imam, si kurse imam Malikun, imam Ebu Hanifën, imam Ahmedin, imam Shafiut. Në kjo është imam, jo tash, si kur neve shembul, dhe më thonë, jena bo shumë imam, atash, subhanallah, kur thot imam filani, imam filani, dërsa, dhe më thonë, e kena zbej shumë këtë fjallën imam, e kena zbej, natë, as derezi i kena ra tullt, sa që kjo punë e imamit, po be, hajtë se imam e është aty, i krymë dhe punë, i lanë dhe zhenazës aty edhe, krymë ma beti, qka që ka me të punë e imamit? Mi lanë dhe zhenazës, anë i qëlimë aty të na jasin edhe, kër i kanë thonë, el imam kone me hershme ka qene, më thonë, me njerë është kuptu të njerëzit që kjo, ka dhije, diapazon, diapazon tepër, tepër gjanë. Një prej selefit tëtë, nuk kom pa njeri që është me i madhë se sa librat e ti që i shkruan përveç imam Shafiut. Dhe, kur ti lexon librat të një dietari, apo të një specialisti, edhe i thellosh në librat e ti, pa dyshim që a njeri ka më dokt në zemrën ta në i madhë. Qofta i hoxh, qofta i specializim tjetër kon, më thonë, qofse ti lexon për një hoxh e shumë, ose ndëgjon derë se shumë, mirë po nuk e ke pa, nuk e taku kur me te, mirë po lexon dhe ke një ori rreth ti, ty do kështë që shumë njeri i madhë. Në realitet këta ndonë dy kategori, ku njeri jo, ose është më i madhë sësa librat e ti që i shkruun, ose më i vogër sësa që i shkruun. Më thonë, libra ka mundësi tjetë më e madhë sësa kur ti eshe, që nuk e ka atë moral që e kanë liber, nuk e ka atë duke që e kanë liber, nuk e ka atë dijen do shta që e kanë liber, po edhe kundërta, diko shumë më i madhë sësa ato që e kanë liber. E një prej selefi thotë, nuk kom pa njeri që jo më i madhë se ato që i ka shkru përveç imam Shafiut. Më thonë, kër e ke pa, të ka dolë halo më i madhë sësa që e ka cilësu vetën e ti në libra. Kem rast, dhe më thonë edhe në kone për nga meri sa Allah a.s. kër vjen një prej sahabëve që Zejd el Khairi, Zejd el Khairi, radhjallahu ta'ala anhu, prej sahabëve që njeve nuk kem pas rast me smigu jetën e ti, për shkak të më thonë që ashtë e shkurt është jetëa e ti, dhe më thonë në islam, mirë po e vlefsh me shumë. Për nga mërë a.s. kër e shë Zejd el Khairin, i thotë, o Zejd, gjdo njëri që më është cilësu mu, pa e pa, ka qenë më i vogël se sa ajo që më është cilësu, përveç ti e. Ti e më i madhë se sa që më kanë cilësu. Zejd el Khairi, radiallahu ta'ala anhu. Ndaj edhe imam Shafiu, kër e kanë lezu njerëzit librat e ti, edhe kanë mendu që është nivel të librave ti, kër e kanë po, kanë dhëmë, po kjo qenë ka më i madhë se sa që është në librat e ti. Se sa që është në librat e ti, imam Shafiu, rahmetullahi ali. Disa për ulemave kanë thonë për to, në që fësi imam Shafiu ka polemizu me diken, ose i ka thonë diku që kjo shtyl është e drurit, edhe në që fësi s'ka qenë e drurit, e ka mujtë me argumente. Atë shka qenë i fort në argumentim. Dhe në që fësi kjo shtyl e shtepis është prej betoni ose prej hekuri, mirë po imam Shafiu me të thonë që është e drurit, nuk ke mujt me e bin që është e drurin atë shumë argumentet ka pru. Dhe atë shumë ka qenë i këfjallt në mendjën e ti. Edhe pse nuk ka po polemika tila shumë imam Shafiu. Mirë po ja që argumentimin e ti ka pas ashtë të fel sa që është qujt në Bagdad pastaj Nasir ul Hadith. Më thonë, a njeri që me thonë shpëtimtari hadithit ose njeri u që e ka ndihmu hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ka shpëtu atë, më thonë, është qujt imam Shafiu rahmetullahi alej. Thot el Muzeni, thot nuk kom pa njeri që ka ftyrën më të hjeshme se sa imam Shafiu. Edhe kjo është interesante kjo punë. Nuk kom pa njeri që është më hjeshme në fytyrë se sa imam Shafiu. Pse bash në fytyrë? Sepse fytyra e njeriut është ajo fleta e ti që e dalon dhe më thonë njeriut. Sepse ke ka njerën prej fytyrave e dalon njeriut e devatëshëm. Në fytyrë e shetë dhe më thonë devatëshmërin e ti. E shë e takvallakun e ti, e shë e do më thonë atë përmalimin e ti për Allahun Gjelle Gjelaluhu, khushuin e ti në namazin e ti e kështu më radhë në përmjet fytyrës nga njëherë e dalan dhe e lexon njeriun para se me ufut në mbrëndësin e ti. Andaj Allahu Azza wa Jalla këtyre ulemave të mdhaj, këtyre njerëzve të mdhaj, javë ka zbukuru fytyrat e tyre, javë ka zbukuru pamjen e tyre, javë ka zbukuru e teshat e ty nësa që ti kur ishe, kënaqet syni i duke i pa këta njerëz të mdhaj të dijes, ta njerëz të cilët Allahu Gjelle Gjelaluhu i ka qu dhe më thonë si njerëz
që me rinjallë këtë dinë Zotë i Gjelle Gjelaluhu, sepse gjdo një qimë vjetë Allah Azza Gjelle qënë ka një djetarë që me ripërtri fejnë e ti. E pa dyshim që Imam Shafiu ka qenë prej njerëzve me ripërtrirës i dinit Allahut Subhanahu wa ta'ala. Ka qenë prej ripërtrirësave në fejnë Allahut Subhanahu wa ta'ala Imam Shafiu Rahmetullahi Alej. Thët Muamri ibn Shedidi, thët e kam dëgjua Me'munin, Me'muni ka qenë prej khulefave të asaj kohë, duke thonë, e kam sprovu Imam Shafiun në çdo sen dhe nuk e kom gjetë se përveç njëri komplet. Çdo gjë që s'kom lënë në mënyrë pa e sprovu Imam Shafiun. Edhe e kom gjetë prej njerëzve që është i kompletuar në fenë Allahut Azza wa Jall. Është njëri që nuk luhatet, është njëri që i ka bindje, është njëri që ka, domethënë, devotshmëri, ka thebet në fenë Allahut Azza wa Jall. Domethënë, kjo lypet prej besimtarit. Që me qeni që ndrushëm në fejnë Allah të zëvëgjel, me qeni dëvëqëm ku do që t'jen, me pas dije që Allah zëvëgjel është të të shiku ku do që t'jesh, kjo është ajo që lypet prej muslimanit, prej besimtarit, në mënyrë që me qenë prej njerëzve pasaj faqebar në ahiret të ka Allah zëvëgjel. I pari që i ka thonë se khulefat në islam jam 5, ka qenë Imam Shafiu. Ka thonë, khulefat e islamit jam 5, Ebu Bekri, Omeri, Othmani, Aliu dhe Omer ibn Abdulazizi. I pari që ka thonë këtë fjallë është Imam Shafiu Rahmetullah Ali. Thonë i pari që ka thonë se khalifet e muslimanve jam 5, ka thonë Imam Shafiu duke e futë edhe Omer ibn Abdulazizin, për shkak dhe më thonë të historisë ti që ne e kemë sfigu dhe devoshmërisë që e ka pas ky njeri i madhë. Imam Shafiu thotë, a i cili e mëson Kur'anin, miret me mësimin e Kur'anit, e mëson librin e Allahut Azza wa Jall, Allahu janë ngrit vlerën këtij njeri. Allahu Azza wa Jall janë ngrit vlerën e lartë në shoqëri. Ai i cili thot miret me fiqhun, Allahu Azza wa Jall kam i bë vend në shoqëri. Ai i cili miret me fiqh, me jurisprudencën islame, Allahu Jalla wa Ala kam i bë vend thot në shoqëri. Ai i cili thot miret me hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, thot Allah Azza wa Jall kam i aqu argumentin, kam e qenë shumë argumentus. Kam e qenë shumë argumentus ndaj njerëzve tjerë. Thot ai i cili miret me gjuhën arabe, kam e qenë i butë dhe i zbutur, për shkak domethënë të mënyrave të gjuhës që ai mëson. Edhe ai i cili thot miret me matematik, thot kam e qenë prej atyre njerëzve të mençur dhe testues të kokës së tij dhe të trunit të tij. Ai i cili miret me matematik, thot kam e testu trunin e tij dhe kam e kthjell trunin e tij, sepse matematika është e holl. Matematika është e holl dhe e kthjell trunin e njeriu. Imam Shafiu i thot domethënë që ka pas shumë veçantin ndaj matematikës dhe mjekësisë që ne domethënë i cekum këtë des. Ja thot një fjalë të madhe, thot mirë për ato i cili shkon tek Allahu Azza wa Jall me hakin e robëve të Allahut. Mirë për atë njeri që shkon tek Allahu me hakin e robëve të Zotit Xhalla Xhelalu. Andaj mundohu si besimtar që mos më hahon me hangër hakun e dikujt. Mos më shku te Zoti Xhalla Xhelalu me hakun e dikujt, e sidomos me hakun e besimtarve. Në përgjithësi, a mos sidomos me hakun e besimtarve. Sepse neve çdo ditë dëgjojmë llafe jo të mira në mesin e vëllezërve. Qoftë ajo në tregtinë që e bën ndër me veti, qoftë ajo në marrëdhënie që i kanë domethënë fare fisnore, qoftë ajo në martesë që i kanë mes veti, po ndjellin probleme që pastaj me shku me hak të vëllezërit tonë musliman tek Allahu Xhalla Xhelalu. Me i hynë hak vëllezërit tonë musliman në pasurin e ti, në nderin e ti, në familin e ti, në evlat e ti, e kështu me radhë. Andaj mjerë për atë njeri, thot i cili shkon tek Allahu me hakun e vëllezërit vetë musliman. Mjerë për atë njeri, që shkon tek Allahu Xhalla Xhelalu me hakun e vëllezërit vetë musliman. Gjithashtu thot një fjalë të madhe Imam Shafiu, ku thot, polemika me tepërt me njerëzit, thot e ngurtëson zemrën dhe bën pengesa. Dy probleme i ka. E ngurtëson zemrën dhe i qet njeriu të pengesa. Andaj nuk ka dash kur që Imam Maliku me fol, Imam Shafiu me fol për njerëz me emra. Nuk ka fol me emra. Nuk ka fol se kur shembull vjen prej nxënësave dikush thotë, "Hey, filon hoxha kishton për filon meselën kështu." Tash hoxha përgjigjet thotë, "Po ai xhahelove." Ai ignorant është, xhahel është. I shkon llafi atij hoxhës që ka thonë për ty xhahel. Ke fillu me i vënë vetit pengesat ndryshme, jo vloj dashur. Kur ta bosh pyetjen, bëni pyetjen më të mençur. Thuaj, o filan hoxha, çka mendon ti për filan meselen? Cila është mendimi juaj për filan meselen e fikut, ose filan meselen e akides, filan meselen e tefsirit, pa e përmen emrin e dikujt,
sepse kjo pastaj e ngurtson zemrën dhe çet pengesa aty në rrugë davetit tek Allahu xhalla xhelalu. Andaj më pëlqen shumë Sheikhu Uthejmin rahmetullahi alej ku një prej derseve të tij, në një prej derseve të tij, një prej xhamatit e vet, një mesele për një hoç të caktuar, Sheikhu Uthejmin e çet prej mezhlisit. E çet prej mezhlisit do delum jashtë. Pse? Sepse nuk folët për emra, sepse feja Allahut nuk është në emra, Allah i dashur. As te une, as te tjetri, as te tjetri. Feja Allahut është Kur'ani dhe Suneti. Kur'ani dhe Suneti. Gjithë tjerë, dhe më thanë, munden me gabu dhe ju mire dhe ju lijet fjale, ashtu si që kemë sikun dhe në galum, fjale në Imam Shafiut, Imam Malikut, përveç, dhe më thanë, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj neve, na duhet që sa më qenë, sa më të bashkuar, sa më shumë me njanu, dhe më thanë, çështje që janë, dhe më thonë, dytë sore, apo tretë sore, të cilat ndeve, ndoshta nuk na hymë punë fare heq, dhe që janë prej suneteve, që nda nuk duhet me u përqa dhe me u përqa në mezveti përshka këte disa suneteve që ndukosh ndoshta nuk i bën, e dikosh ndoshta i bën. Andaj besimtarit me pas shumë kujdes në këtë pikë, sepse mund me sjellë përqarje në mesin e vëllezërve, në mesin e muslimanëve. Imam Shafiu thotë, në qëfë se fjala ime bie ndesh me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fjalën time përplasni për muri. Në qëfë se fjala ime thot bie ndesh me sunetin e pejgamberit alaihi salatu wassalam, fjalën time përplasni për muri. Andaj i kanë ardhur shumë hadithe që nuk i ka pas domethënë në mëdhëbin e tij dhe nuk i ka pas domethënë në librat e tij sepse nuk jo ka arrit. Kur i ka lexuar i kanë thonë o imam, a pi merr këto hadithe, pi praktikon? Ka thonë, po kush jam une, cili qilë thët unë banë mu dhe cila tokë unë banë mu që mos me punu me një hadith që ka arë për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Cili qilë thët unë banë dhe ajo tokë që unë mos me punu me një hadith që më ka arë për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E që nuk e kom ditë më herët, e që e prish mendimin tim. Nuk duhet të më thonë me qenë njëri, më thonë fanatik në mendimin e ti, në medhebin e ti, për deri sa i ka arë argumenti ati. Në moment që të vijë argumenti, atër ki parasysh argumenti është më parsore se sa fjala jote, fjala e filanit, fjala e alanit. Andaj Imam Shafiu thot, imamet e hadithit thot, djetarët e hadithit jenë barnatore, kështu i cilësan, dërsa djetarët e fikut thot jenë mjek. Kështu i cilësan thot, djetarët e hadithit jenë barnatore, ti shkon dhe e gjon hadithit i merë, cëla dushti. Ama du të me shku të mjeku me ti, me t'i nda sa herë në ditë e mi përdorë. Si soj është djetari fikët i cili t'i e merë hadithin dhe mësën për menjë, përse ja di manohen. Nuk i di që ka do me thonë për nga mirë a.s. A i fikët është i cili ta shtjelon mirë, ta qartëson mirë. Ata imam Shafiu thëtë, për djetar të hadithit thëtë jënë njerëz, që jënë sikur se banatorja që ti merë, dhe më thonë i lache. Ndërsa imamet e fikët thëtë jënë ata të cilet, dhe më thonë jënë atibe, jënë mjekët, të cilet dhe më thonë, ja dhënë diagnozën njerëzve. Imam Shafiu ka qenë prej të dyve. Ja, ka qenë vetë banatore, vetë mjekë. Kriti ka bo vetë se ka qenë njëri imam. Ka qenë imam që Allahu Gjalla wa Ala ka nderu këtë met me prezencën e ti. Tregimi fundi të regohet për El Muzenijun, se thot, për imam Shafiun thot, kam shku të kaj me pyjt për disa qështje, të teuhidit thot edhe, me pyjt për dijen e Zotit Gjalla Gjalaluhu, thot, kum pas disa cytje, dhe i këmë thonë këto punë imam Shafiut. Imam Shafiut në atë ko ka qenë në Egjipt dhe i thot, a pe din në cilën tokë je? Thot, a e din që je në tokën e faraonit që Allah Azza wa Jalla ka denun këtë tokë? Thot, po, thot, për di. Thot, kitë pyqë që ti po e bënë, thot, a ka bo për nga mërë alesratu e selam? Thot, jo. A mos e kam pyqë sahabët Resulullah në alesratu e selam për këtë pyqë? Thot, jo. A mos e këmë dëgjun dë njëherë dikon që ka pyqë për këtë pyqë? Thot, jo. Thot, a e din sa yje janë në qiell, thot jo. Sa planete, thot, janë në qiell, thot jo. Pri çka fet janë të krijuar këto planete, thot jo. Po thot, si atëherë, thot, vetë, thot, ti për krijuesin e gjithësisë dhe dijen e ti, ku nuk i din, thot, krijesat e ti. Thot, edhe e pyet për disa mesele të avdesit. Nuk i din kjo El Muzeni. Nuk i di, thot, mesele, vetë e tregon, thot, nuk i kom dit. Thot, o vllai dashëm. Si mirë është ti me punë kaq të mëdha kur një punë që ti 5 herë ditë ke punë me të nuk e din. 5 herë ditë ke punë me avdesin edhe nuk je të e dit. Si ka mundësi do ti më marr me si punë kaq të mëdha edhe me pyet për dijen e Allahu xhalla xhelaluhu. Andaj shikoj vllai dashur çfarë rregulli ti jap Imam Shafiu.
mos u merr me punë që stakojnë. Mos u merr me punë të mëdhaja aty me ti, ti me je zgjedh prej kajt problemet që janë të ndodha atje. Jo vëllai dashur, s'ki ka çik për këtë punë, nuk lypet për ty kjo punë, nuk lypet prej teje kjo punë. Lypet prej teje devotshmëria, lypet prej teje mi mësu meselet e fesë janë elementarat që pa to nuk bën, lypet prej teje duaja për vëllezërit tanë musliman kudo që janë. Sepse ti nuk ke kapacitet me zgjidh problemet. Ty nuk vet Allahu xhallahu ditën e gjykimit. Mirë po kam vet, atë ka shku mendja ndonjëherë me bodo për këta njerëz. Ata shku mendja ndaj sadak me adhani fukaras që ti ke pas nder shtëpisë dhe nuk i ke ndihmu. Apo ke vet për meselet mëdhaja edhe meselet më të imta të fesë nuk i ke ditë. Andaj vëllai dashur musliman, kjo është pjesa e parë e jetës së Imam Shafiut, që neve na jep shumë shëmbëlltyrë të mirë. Na jep urneke dhe modele se si ne me jetuem në fenë Allahut azza wa xal, si më çan njëri modest, si më çan njëri kërkues i dijes, edhe më ia dit vlerën dijes, më ia dit vlerën kësaj feje të Allahut azza wa xal, si më pastru zemrën tonë nga shumë fotografi që kanë hyrë në to dhe pastaj nuk hyn me lajket e Zotit dhe nuk hyn imani, nuk hyn namazi dhe nuk ja din vlerën pastaj tilawajtit apo leximit të librit të Allahut azza wa xal. Elusmi Allahu xhallahu ala që nderi në pjesën tjetër të këtij imamit të madh na fal neve, na bashkoj me këtë njeri të madh në xhenetin e tij, sallallahu alejhi ve sellem Muhammed, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.